Zgjidhni një simbol alkimik dhe zbuloni nëse fati juaj do të buzëqesh së shpejti. A keni pasur ndonjë problem në të kaluarën? Po përpiqeni të kuptoni se çfarë duhet të bëni për të përparuar në jetë? Ky test argëtues do të zbulojë saktësisht se si qëndrojnë gjërat. Shikoni këto simbole alkimike dhe zgjidhni atë që ju pëlqen më shumë. Vazhdoni dhe zbuloni nëse do të keni fat së shpejti. Nëse keni zgjedhur luanin. Nëse keni zgjedhur këtë simbol, do të thotë që ju duhet të merrni kontrollin e fatit tuaj. Luani është një simbol i diellit. Kjo zgjedhje tregon se ju po bëni gjithçka që është e mundur për të jetuar një jetë cilësore, por ju ende ndiheni të bllokuar dhe nuk mund të vazhdoni. A jeni shqetësuar për pyetjet si: a keni bërë zgjedhjen e duhur? Dhe ndoshta duhet të kishit zgjedhur rrugën tjetër? Ju duhet të pranoni që jeta juaj është pikërisht ashtu siç duhet të jetë. Kur bëni llogarit, shumë mundësi të tjera do të hapen për ju. Të gjitha zgjedhjet tuaja deri më tani janë bërë për një arsye dhe ju duhet ta pranoni këtë. Orë me rër. Nëse keni zgjedhur orën, do të thotë që ndiheni të bllokuar në kohë. Keni të bëni me të kaluarën dhe përvojat e dhimbshme që nuk ju lejojnë të ecni përpara. Ndiheni sikur jeni duke u mbytur, nuk keni energji dhe jeni pajtuar me faktin se jeta nuk është e lehtë dhe e bukur. Duhet të merresh me të kaluarën dhe të vazhdosh. Do të jeni shumë të fortë se më parë, sepse të gjitha tragjedit janë mësime që do t'ju nevojiten në të ardhmen. Jetoni në të tashmen, kur të mësoni ta bëni këtë, koha do të bëhet miku juaj. Hëna, nëse keni zgjedhur këtë simbol, do të thotë që zemra juaj aktualisht është si një fushë beteje. Diçka e fortë dhe e thellë brenda jush nuk ju lejon të flini të qetë. Është dembelizëm, zemërim apo pasion. Shpirti juaj ka nevojë për paqe dhe për këtë ju duhet të shprehni emocionet tuaja me ndershmëri dhe të jeni të hapur. Pranoni veten dhe të tjerët ashtu si ndiheni. Kur emocionet nuk fshihen, ato nuk mund t'ju mbysin. Dhe shtypja e tyre gjithmonë bën më shumë dëm se sa dobi. Çelësi, nëse keni zgjedhur çelësin, do të thotë që shpirti juaj ka nevojë urgjente për përgjigje. Çdo gjë në të cilën besuat sfidohet papritur. Mund të jeni lodhur duke kërkuar të vërtetën dhe përgjigjet e duhura. Ndoshta gjithçka është bërë e mërzitshme. Është koha për të eksploruar anën tjetër të jetës përmes aventurave të reja. Së shpejti do t'ju ndodh diçka që do t'ju ndihmojë të kaloni periudhën aktuale. Është e nevojshme të udhëtoni diku, të paktën për një ditë. Dora Hamsa. Nëse keni zgjedhur këtë simbol të lashtë, do të thotë që jeni të rrethuar nga energji negative. Shpirti juaj po përpiqet të heqafe këto ndikime, dhe nëse vëreni gjëra të çuditshme që ju ndodhin, do të thotë që diçka brenda po përpiqet ju paralajmëroj për situatën. Është interesante se ne kemi qenë gjithmonë të bllokuar nga forcat e së keqes, por gjithmonë kemi një shans për t'i hequr qafe ato. Për të qenë i lirë, së pari duhet të falësh veten dhe pastaj të tjerët. Gjeni kohë për relaks dhe për njerëzit që doni.